Është a iniciativë është me kriju një pushtet personal, anore me thonë diktatorial. Me qëllë akonë një tukë. Është me kriju një pushtet personal dhe me hupë fuqin e të gjitha medjave në Kosovë. Na e dim shumë mirë që cili personi shoqisë civile, cili kryeredaktor, u që me folë kundër qeverisë Kurti, ja keni lëshu ushtrin virtuale, ja keni bën 500 komente. Po, kam një ushtrin virtuale u ndërrum. E keni standard. Jo, marrë janë qytetar të frustruar të cilët përimin gjonat panirën në cilën ju i deklaroni rote ju e dhe reagojnë. Më falë. Ku janë më të tregami që ato qëndra të djelën? Që paguni njerës me bën veç komente në Facebook. Ne qytetari ka 30-40. Për komente. Po, marrë. Sa është rruga? Ti e din. Në fakt, ti e din. Me të sejmë, apo ti e din. Tu e pan dhe në zonë, që shpallë, po pashtë me të nejte. A ka të bëjmë me falë, është kini përnu më posta qka? Po e kini prezant të ubrë dhe ju, kanë qenë, nuk ja, nuk ka të bëjmë ato që më kom pustë, se... Sa është mësë se ke... Pas në qasë, e gërë, i ndërëm. Po ka më natë fuqime, e a kontrolu Facebook në kërkuj. Unë me të vërtet do të doja që lëvizave dëndosje të mbrinte si organizat në një vel të tjil ku është në gjendje me pagu punën e si cilit antarë të sajt në promovimin e asaj frime politike që fare kemina. Me të vërtet do të dëshiroje. Kjo që përthu ti do të ishte idealit, ashtë dorën zamër, si partijak po flasë. Por se vërteta është këtë. Idealit do të ishte mi pagu njërëzit për komenda. Se shpërmoni konsistencën. Jo, po së vrijet kjo puna, po guptën. Se shpërmoni konsistencën. Është pa mundshme në kuptimin financiar, është pa mundshme në kuptimin teknik, është pa mundshme, kjo është absurditet që fare po deklarohet. Thjesht nuk po jeni në gjendje me pranu vetëm një fakt, se ju çdo ditë ballafaqoheni me qytetarë të frustruar mbi atë se çka keni bërë dhe çka përfaqësoni. Që kjo është vërteta. Nuk ka bre këtu, nuk ka këtu kolcë ato farçendra të organizimit të tastatura, rjetë të aktivistëve, zoti se ti u del një deklaratë të shohin 100 komente të ma mas ju lutem. Po, vetë ta. Po, thon kanal YouTube nuk po më kemë çelë vizave të ndosë koka diktatorial. Po shihet, njëtën gjatë deklaroj këtë Erdogani për Twitter në akontin, apëdin, ju lutëm, jenin kontradiktor ju me... Se komë në cimë në dëgjuva balë. Po të jatë. Si parti opozitare, mendoj që mjetet kryesore të fushatës, s'ka parti politike që ka shpenzu në teren, ma shumë sa që ka shpenzu levizave dëndosi. Kush? Levizave dëndosi. Ma shumë se ju, a? Po ju... Ju një kanë të... Këto duhet ishën shifra publike në faktë. Ju një kanë shumë aktiv me mjete financiare në teren edhe të qytetarët, të strukturat... Ku i keni raportet e shpenzimit fushatës? A keni publiku pikspari, pyetja po. Pse në raporte të transparentës financiare për tja demokratike del në skeqi? Pa te e debre që shumë bo hapja për nësë kërë kërëministër. Te e din që edhe mëna juves ka pas më spajtu shmeri, i një ka të ju prish mëna levizës vëdëndosje që ju ka bo përshty pëpsej njëri që e financej levizën vëdëndosje për dyjov aktivitetet edhe u bo zalanës kërë ministrë. Pa që të ngrëpti u parlamentarë full. Kjo është të raporë që po e dëgjëjën. Pa ja besështë të raporë për së të do me pranu.